Na bermadi me dije se kemi tashmë telefonatën e parë. Alo. Selam aleikum hoç. Aleikum selam. Urdhra. Desha me ta bu një pyetje, sa i përket gjumo. Urna. A lejohet më fol gjumoja me iman, vendet e mbyllura, Shtambull, ku nuk mund me hyve qytetar, po është vendet veç caktume për persona që mund me hy. A lejohet më fol gjumoja me iman atë. Tamam. Shumë ulema prej ty në Hanefit e kanë cekur në për librat e tyre juristat islam të shkollës Hanefite e kanë cekur në librat e tyre që mëti se prej kushteve të faljes së gjumas në një lokacion, në një vend, në një mëzgjit, në një gjami, është edhe të qenurit e gjamis hapun për krejt kushdan. Ma dje, këta dikun ja kanë kushtu ma shumë, këta ma shumë ja kanë dediku, ma mire me thani, ja kanë kushtu, ja kanë dediku e palateve të princave, të emirave. Kanë thonë nëse kalifja i muslimanve, apo ndo një princi madhë, e ka palatin vetë dhe ka gjamin me në palatë, zakonisht i kanë gjamijat palatë. Dhe sa të kse ditë në botën arabe, gjithan dhe ku ka princa, në gjithdo palatë e ka gjamin. Ajë gjamin mund të ketë vetëm mbranda për vete dhe familjen e ti dhe punëtorët e ti që i ka në atë palat. Por, nëse dënë me falë gjumon, në ditën e gjumon dhe të mjavë qelë njerëzve derën kush dënë me hi më falë. Kështu kanë thonë. Pastaj, unë jem interesuar dhe që kom pa gjamia, natërështë shumër më ka ra dhe rrugës me kalu, dhe shë palatat të më dha, zakon e shgjamia të këpalatet është në gjitë me palat, me muri. Në mënyrë që me mujtë kalimtarët pa hynë palat me hydrejt gjamia me dalë. Ndërsa princi apo mbreti e ka një hyrje tjetër, ka hynë mrena në gjami, edhe në gjami të akohën krejtë. Kështu kanë thanë, por, nëse është ndonë një kompani, kur kanë folë fukahaja, to nuk ka pas kompani. Thasha, këtë fetfa, ata ja kanë dediku omarave, princave, kalifes, sultanit, mretit, qyrtushtuj. Sët, kanë ndryshu diridiku, i diridiku për këgja shumë se të ata gjendja rathanat. Për shambull, jenë disa fabrika sët, kompanit më dha, të cilat i kanë ka të zamit 500 punëtor, 1000 punëtor, 200 punëtor, dhe ka krejt muri. Futje njerëzve në kompania të mund tjetë problem për sigurin e kompanijës, për shumë sene. Thuj policia, thuj ushtria, edhe ma konkret, edhe ma thjesht. Mund tjetë, mund paracet, për atërsi në rastet sëdit, mund të ketë ka pak prej ashtime, ndërsa në sensë është keqa e cekit edhe që ta thashon maheret.